konfliktin mes të krishterëve që kishin filluar të shpërndanin doktrinën e tyre dhe qytetërimit pagan, i cili nuk pranonte të shëndrojnë të krishterët, e zgjidhi mendjen brehtësia e perandorëve më të mëdhenj të Romës. Konstantini I Madh ka hyrë në histori si perandori që themeloi Konstantinopolin, qytetin që trumbetoi krishterimin anëmban botës. Konstantini I Madh ishte ligjëruesi I krishterimit në perandorinë romake, që I dha përhapjen më të madhe të krishterimit. Konstantini ishte I lirë nga Nishi, pjesë e Dardanisë atëhershme. Duke pasur parasysh se Shën Pavli themeloi një nga kishat e para në botë, në Durrah, rreth viteve 50 pas Krishtit, gjë që tregon se ilirët kishin filluar ta shikonin krishterimin në me besim se pjesa tjetër e botës. Pra, një perandori Romës, I cili ishte ilir në origjinë, themelon një perandori ku simbol vendos Shqiponin.